Të nderuar zonja. Në nisje të sesionit të ri parlamentar, presidenti Bajram Begaj kërkon prej deputetëve debat konstruktiv dhe shkëmbim idesh. Në një mesazh publik drejtuar përfaqësuesve të popullit, Begaj thekson se cilësia e diskutimeve ka lënë shumë për të dëshiruar, ndaj duke folur në emër të qytetarëve, kërkon që kjo gjë të ndryshojë. Dua t'ju përcjell kërkesën e qytetarëve tan, të cilët kanë nevojë që t'ju shohin e t'ju dëgjojnë tek diskutoni për të tashmen e të ardhmen e tyre, pa humbur kohë me personalizimin e debateve dhe fyerje reciproke. Skena këto që i zhgënjejnë i bëjnë pesimist dhe i distancojnë ata nga politika. Shkakun e largimit të tërivin nga vendi, Begaj e sheh edhe tek sjellja e deputetëve në kuvend, ndaj kërkon prej tyre që të japin shembuj pozitiv me ligjet që diskutojnë dhe miratojnë. Si pas ti, arsimi dhe shëndetësia janë shtyllat kryesore që mund të ndryshojnë vendin, ndaj kërkon reforma në këto dy fusha. Shëndetësia mbetet në kërkim të rrugës së zhvillimit qëndrueshëm, që fillon me ofrimin në kohë dhe me cilësi të shërbimeve për qytetarët, vlerësimin e figurës së mjekut e infermierit, si dhe me infrastrukturën e cilësinë e ambienteve mjekësore. Kuvendi me përfshirjen të gjitha palëve duhet të kthejë çështjen e nivelit të edukimit dhe të kërkimit shkencor në prioritet kombëtar. Si pas kreut të shtetit, puna e parlamentit nuk duhet fokusohet vetëm tek shqiptarët që jetojnë brenda vendit, por edhe tek diaspora, duke i rikujtuar politikës premtimin për votën e emigrantëve. Qeveria, parlamenti bashkë me institucionin e presidentit duhet të bashkërendojnë forcat që diaspora të kthehet në burim zhvillimi për vendin. Një hap themelor në këtë drejtim është marrëveshja për kuadrin ligjor që do të realizojë bërjen realitet të votimit të shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit, jo më vonë se në zgjedhjet e ardhshme. Presidenti thekson gjithashtu se mbështetja për reformën në drejtësi duhet të jetë pa kushte nga ligjvendësit, pasi sipas tij kjo reformë është epilogu i tranzicionit dhe shënjon një vit të qartë ndarëse mes të kaluarës dhe të ardhmes.